Ne si zëreje vlerësojmë se ky ndryshim kërkon proces veçan dhe konsultim publik për të cilën nuk ka pasur kërkesë nga furnizuesi i shërbimit universal. Andaj zëreje nuk mendon që duhet ky propozim u miratu dhe mendojmë që duhet mbajtur pa ndryshuar strukturën ekzistuese tarifore dhe nivelin e tarifave. Pra të ketë zero ndryshim. Struktura tarifa bazohet në parimet që mi reflektu kostat reale të furnizimit, blerje dhe energjisë nga gjenerimi vendor dhe importet, nxit konsumin efikas përmes tarifa me bloqe dhe tarifave ditënat, bën diferencimin sipas niveleve të tensionit 35, 10 dhe 0.4 kV, pra duke siguruar shpërndarje të drejtë kostave ndërmjet kategorive të konsumatorëve. Duke këto tarifa synojnë mbolimin e kostave totale të shpërndarjes, duke në përputhje me të hyrat e lejuara maksimale në vlerë prej 185.960.000 euro për vitin relevant 2026. Në kërkesën e saj, KICI ka propozuar mbajtjen e tarifave aktuale duke u bazuar në një nivel të shitjeve prej 5.581 gigawatt për orë. Përderisa zëreja ka marrë në konsiderat bilancin e energjisë elektrike të aprovuar me një nivel të shitjeve prej 5.745 gigawatt për orë. Andaj, si rezultat i kësaj diferencë, tarifa mesatar ka pësuar një rënje rreth 2.7%. Kjo është llogarit nga Departamenti i Tarifave dhe Çmimeve, e cila ka qenë në raport me kërkesën e KICI-t që e kemi pranuar, edhe që kjo diferencë është reflektuar edhe në tarifat e rrjetit të shpërndarjes sipas nivelit të tensionit. Në aplikacionin e kostit, shitjet për konsumatorët e kyçet nivel transmetimit janë paraqitur me 570.7 gigavatorë, ndërsa pas verifikimit nga zëre i kemi korrigju këtë vlerë në 329 gigavatorë. Ky ndryshim ka ndikuar në drejt për drejtë në llogaritjen e tarifa për operatorën e sistemit dhe operatorën e ri.